Horoskopi javor për datat 11 maj deri më 17 maj 2026. Dashi. Kjo javë mund të duket si një ndjekje me shpejtësi të lartë, pasi Merkuri formon një tension me Marsin, duke ju shtyrë drejt zgjidhjes në fushat ku keni qenë hezitues. Përqendroni energjinë tuaj në rritjen e karrierës, një përparim profesional është në horizont. Deri në mesin e javës, gjeni kohë për të rivlerësuar marrëdhëniet personale, pasi ndikimi i Venusit inkurajon komunikimin me zemër të hapur. Spontaniteti do të jetë çelësi juaj për të krijuar lidhje më të thella. Financiarisht, yjet sugjerojnë një qasje pragmatike, shmangni blerjet impulsive. Shëndeti do të përfitojë nga ushtrimet e rregullta, kanalizoni një pjesë të asaj energjie të pakufishme në një rutinë të re stërvitjeje. Ndërsa afrohet fundjava, favori i Jupiterit mund të ndezë përpjekjet krijuese që i keni shtyrë. Shfrytëzoni këtë frymëzim, vetja juaj e ardhshme do t'ju falenderojë. Këtë javë, ekuilibri do të jetë thelbësor, prandaj sigurohuni që t'i jepni kohë të mjaftueshme si detyrimeve personale, ashtu edhe hapave drejt horizonteve të reja. Lëreni intuitën t'ju udhëheqë nëpër territore të panjohura këtë javë. Demi. Këtë javë, shtrirja e fuqishme midis Venusit dhe planetit tuaj sundues ju inkurajon të përqendroheni në kujdesin për veten dhe marrëdhëniet ushqyese. Filloni duke u rilidhur me të dashurit, një bisedë zemër më zemër do të sqarojë dyshimet e mbetura. Financiarisht, planifikimi strategjik do të japë fryte, shikoni drejt investimeve afatgjata. Në mesjavë, Merkuri mund të nxjisë një mundësi në punë, shfaqni talentet tuaja pa hezitim. Mund të përballeni me sfida të papritura, qëndroni të adaptueshëm dhe një zgjidhje do të paraqitet vetë. Ekuilibri është jetësor, gjeni kohë për hobi për të rigjallëruar shpirtin tuaj. Nga ana shëndetësore, merrni në konsiderat detoksifikimin, është një kohë e përkryer për të pastruar sistemin tuaj. Një pushim fundjavë mund të ofrojë një perspektivë freskuese, kështu që mos u shmangni nga planet spontane. Nga ana romantike, demat beqar mund të takojnë dikë interesant. Demat e çiftuar duhet të planifikojnë një takim të veçantë për të ringjallur lidhjen e tyre. Përqafojeni çdo ditë me një zemër të hapur dhe do të gjeni një ndjenjë të shtuar për mbushje dhe pozitiviteti. Binjakët. Fillimi i kësaj jave sjell një valë mundësish komunikimi, fal Merkurit, planetit tuaj sundues, i cili ndriçon rrethet tuaja shoqërore. Ky është shansi juaj për të sqaruar situatën dhe për të trajtuar keqkuptimet. Profesionalisht, natyra juaj elokuente do t'ju shërbejë mirë, paraqisni idetë tuaja pa rezerva. Çështjet financiare kërkojnë fokus, veçanërisht rreth mesjavës kur hëna sinjalizon ndryshime, këshillohet shpenzim i kujdesshëm. Ndikimi i Venusit nxjerr në pa romancën, duke sjellë shanse për lidhje të thella emocionale. Sa i përket shëndetit, sigurohuni që të balanconi përpjekjet mendore me aktivitetin fizik për të ruajtur harmoninë. Gjatë fundjavës, rimbushni energjitë duke u marrë me një hobi të preferuar ose duke eksploruar interesa të reja që ngjallin kuriozitetin tuaj. Një takim i papritur mund të çojë në mundësi emocionuese. Qëndroni të hapur ndaj njohjeve të reja, pasi njëri mund të jetë i rëndësishëm në të ardhmen. Shfrytëzoni energjitë e kësaj jave për të krijuar fillime të reja, duke vlerësuar kënaqësitë delikate përgjatë rrugës suaj. Daforia. Ndërsa java zhvillohet, mund të ndjeni një tërheqje emocionale që ju nxit të shqyrtoni veten tuaj të brendshme. Pozicioni i diellit inkurajon vetanalizën dhe shërimin. Përballoni me problemet e së kaluarës dhe gjeni falje për të zhbllokuar shtigje të reja. Përpjekjet profesionale kërkojnë durim ndërsa ndryshimet kozmike riorganizojnë qëllimet e karrierës, bëni hapa të kujdesshëm përpara. Financiarisht, kjo javë favorizon përpjekjet stabilizuese, vendosni një buxhet dhe përmbajuni atij. Kultivoni marrëdhëniet, veçanërisht ato familjare, Venusi i hieshon këto lidhje, duke nxitur empatinë dhe mirëkuptimin. Zhvillimet romantike mund t'ju habisin, qëndroni të hapur ndaj shprehjeve të reja të dashurisë. Shëndeti ka përparësi tani, përqafoni praktikat që qetësojnë shpirtin, të tilla si meditimi ose aktivitetet e buta fizike. Ndërsa java përfundon, energjia e hënës nxit një dëshirë për t'u tërhequr dhe për t'u rigjallëruar. Lejoni vetes këtë kohë pushimi të dalë e ri për të rirë. Me njohuri të qarta të fituara nga përpjekjet introspektive, mund të përballeni me besim me sfidat e ardhshme. Luani. Energjitë kozmike të kësaj jave sjellin një frymë aventureske, duke ju nxitur të përqafoni ndryshimin dhe të eksploroni territore të panjohura.
Lidhja e zjarrt midis Marsit dhe shenjës suaj nxit ambicien si në ndjekjet personale ashtu edhe në ato profesionale. Kanalizoni këtë shtys në zgjerimin e horizonteve, merrni në konsiderat përmirësimin e aftësive përmes mundësive të mësuarit. Marrëdhëniet gjithashtu fitojnë rëndësi, krijoni lidhje më të thella përmes aktiviteteve të përbashkëta. Në mesjavë, çështjet financiare mund të kërkojnë menaxhim të zgjuar, veçanërisht në lidhje me burimet ose investimet e përbashkëta. Shëndeti nuk duhet të neglizhohet, integroni ekuilibrin në dietë dhe praktikat e relaksimit për të ruajtur nivelet e energjisë. Fundjava paraqet një kanavas të gjallë për sipërmarrje krijuese, lejoni që talenti juaj natyror për dramë dhe shprehje të shpaloset. Romanca shkëlqen me energji të gjallë, duke ndezur momente spontane dhe të paharrueshme. Përqafoni gjallërinë e javës, por qëndroni të vetëdijshëm për nevojat e të tjerëve. Lundrimi në këtë periudhë dinamike me besim do të çojë në përvoja përmbushëse që jehojnë shumë përtej fundit të javës. Virgjëresha. Ndërsa Merkuri angazhohet thellë me Saturnin këtë javë, qartësia mendore do të jetë aleati juaj. Përqendrohuni në planifikim të përpikët, aftësitë organizative do të shkëlqejnë në detyrat e punës, duke ju ndihmuar të lundroni nëpër kaos. Kolegët do ta vlerësojnë vëmendjen tuaj ndaj detajeve, duke shfaqur cilësi udhëheqëse që mund të çojnë në mundësi të reja. Financiarisht, rekomandohet përparim i qëndrueshëm mbi sipërmarrjet e rrezikshme, rishikoni nga afër buxhetin tuaj. Marrëdhëniet lulëzojnë përmes komunikimit të menduar mirë, filloni biseda kuptimplote për të zgjidhur keqkuptimet. Kjo periudhë introspektive përfiton nga rutinat e kujdesit për veten, merrni në konsiderat përfshirjen e praktikave të vetdijes për të balancuar stresin. Shëndeti mbetet i qëndrueshëm me aktivitete fizike rutinë dhe ushqim të duhur. Gjatë fundjavës, koha e lirë dhe kreativiteti duhet të kenë përparësi, duke ofruar një kundërbalancë të mrekullueshme ndaj kërkesave të javës. Perspektivat romantike mund të kërkojnë durim, qëndroni besnik ndaj vlerave tuaja. Kjo javë ju fuqizon të ruani stabilitetin ndërsa përgatiteni për transformime të ardhshme me besim dhe saktësi. Peshorja. Kjo javë fillon me një fokus në harmoni dhe ekuilibër, pasi Venusi, planeti juaj sundues, nxjerr në pa fushat që kanë nevojë për ekuilibër. Profesionalisht, bashkëpunimi është çelësi, kultivoni partneritete që mbështesin rritjen e ndërsjellë. Mesjava mund të paraqesë sfida, qëndroni diplomatik dhe zgjidhjet do të dalin. Financiarisht, shmangni vendimet impulsive, hiqni dorë nga shpenzimet e panevojshme dhe vlerësoni përfitimet e ardhshme. Marrëdhëniet lulëzojnë nga mirëkuptimi, veçanërisht ndërsa Merkuri frymëzon biseda të thella. Kjo energji ushqyese shtrihet në rutinat e kujdesit për veten, jepni përparësi mirëqenies mendore, duke u angazhuar në aktivitete që sjellin paqe. Ndërsa fundjava vjen, ndjekjet artistike marrin përparësi. Kënaquni me shisat tuaja dhe eksploroni rrugë krijuese që relaksohen dhe frymëzojnë. Romanca mund të sjellë surpriza të gëzueshme ose të thellojë lidhjet ekzistuese, përqafoni spontanitetin e dashurisë. Qëndroni të hapur ndaj ngjarjeve shoqërore që mund të sjellin dinamika emocionuese. Lundroni javën me hir dhe fokus dhe do të nxisni një mjedis pozitiv të pjekur për rritje dhe gëzim. Akrepi. Ngjarjet qiellore të kësaj jave ju ftojnë të zhyteni thellë nën sipërfaqe, duke zbuluar të vërteta të fshehura. Marsi energjizon vendosmërinë, duke nxitur përparim të konsiderueshëm në projektet personale dhe përpjekjet në karrierë. Instinktet tuaja do t'ju udhëheqin, veçanërisht kur merrni vendime të rëndësishme. Financiarisht, analiza e kujdesshme do të ndriçojë mundësitë, besoni intuitës suaj, por verifikoni detajet. Ndikimi i Merkurit inkurajon dialogje kuptimplote që rindërtojnë lidhjet. Marrëdhëniet personale kënaqen me ndershmërinë, ndani mendimet pa rezerva, duke nxitur besimin. Përfitimet shëndetësore nga praktikat introspektive, përfshini meditimin ose shkrimin në ditar për të balancuar energjitë e brendshme dhe të jashtme. Gjatë fundjavës, kënaquni me pasionet që ma gjepsin shpirtin, qoftë përmes ndjekjeve krijuese apo eksplorimeve aventureske. Romanca lulëzon në sharmin e Venusit, duke sjellë ndërveprime intensive dhe transformuese. Mbajtja e një qasjeje të ekuilibruar mes baticave emocionale fton stabilitet dhe rritje. Lëreni intuitën dhe qëndrueshmërinë t'ju drejtojnë drejt një jave të dobishme dhe të thellë. Shigjetari. Përgatituni për një javë gjallëruese ndërsa Jupiteri dërgon një valë optimizmi nëpër ditët tuaja. Mundësitë në karrierë dhe përpjekjet personale janë të shumta,
kapini ato me entuziazmin tuaj tipik. Shpirti juaj aventuresk gjen rrugdalje në projekte spontane ose udhëtime që zgjerojnë horizontet. Balanconi këtë gjallëri me planifikim të kujdesshëm, pasi manovrat financiare kërkojnë zgjuarsi, vini re perspektivat e mundshme fitimpruese, por vazhdoni me kujdes. Pozicioni i Mërkurit mund të shkaktojë biseda ndriçuese në marrëdhënie, duke ndihmuar në zgjidhjen e konflikteve. Përqafoni hapjen, pasi forcon lidhjet. Nga ana shëndetësore, ndjekjet aktive përputhen mirë me rrjedhën tuaj të energjisë, angazhohuni në aktivitete në natyrë për të ushqyer si trupin ashtu edhe mendjen. Fundjava fton eksplorimin dhe tubimet shoqërore ku kontributi krijues mund të shkëlqejë. Romanca vallëzon gjallërisht në nyje, duke ofruar udhëtime emocionuese në dashuri. Vlerësoni ndershmërinë dhe lirinë në lidhje. Me optimizmin dhe mençurinë tuaj të lindur, mund të lundroni në dinamikën e ndërlikuar që paraqet kjo javë, duke hapur rrugën për sukses të vazhdueshëm. Britsjapi. Kjo javë paralajmëron një periudhë pune të palodhur dhe reflektimi, ndërsa lëvizjet planetare ju inkurajojnë të përqendroheni në qëllimet afatgjata. Sinergjia midis Marsit dhe Saturnit siguron një nxitje për produktivitetin tuaj, përdoreni këtë për të përballuar projekte sfiduese me energji të përtërir. Stabiliteti financiar është i arritshëm nëse i përmbaheni strategjive të kujdesshme, keni kujdes për investime të mundshme që ja vlen të ndiqen. Komunikimi do të luajë një rol thelbësor. Merkuri këshillon qartësi në shkëmbime për të shmangur keqkuptimet. Inteligjenca emocionale është çelësi në ushqyerjen e lidhjeve personale, durimi dhe empatia do të çojnë në harmoni. Shëndeti mund të lulëzojë përmes rutinave të strukturuara, merrni në konsiderat rishikimin e qëllimeve të fitnessit ose zakoneve dietike. Fundjava ofron një kohë për relaksim dhe meditim, duke ju ndihmuar të rimbushni energjitë. Energjitë romantike sugjerojnë një fokus në ndërtimin e themeleve në vend të pasioneve të përkohshme. Këmbëngulni me qëndrueshmëri dhe përpjekjet e kësaj jave do të kontribuojnë në përparim të thellë si në peizazhet personale ashtu edhe në ato profesionale, duke përgatitur terrenin për arritjet e ardhshme. Ujori. Kjo javë është e shënuar nga mendimi inovativ dhe dinamizmi social, ndërsa forcat kozmike rrisin perspektivën tuaj vizionare. Planifikoni shtigje të reja në karrierën tuaj, aftësia juaj për perspektiva unike do të mahnisë dhe frymëzojë kolegët. Krijoni rrjete të gjera, mundësitë lindin përmes lidhjeve të reja. Financiarisht, mendoni jashtë kornizave, por qëndroni pragmatik, kapni shanset që përputhen me vizionin tuaj afatgjat. Marrëdhëniet përfitojnë nga ushqyerja e dialogëve të hapur, Venusi inkurajon shprehjet e dashurisë dhe mirëkuptimin. Megjithatë, fleksibiliteti në komunikim është jetësor për të ruajtur harmoninë. Jepini përparësi mirëqenies mendore, duke përzier kreativitetin dhe teknikat e relaksimit për të ruajtur ekuilibrin. Ndërsa afrohet fundjava, përqafoni aventura të reja në të nxënë ose aktivitete komunale, kultivoni aftësi që ushqejnë natyrën tuaj kurreshtare. Perspektivat romantike mund të habisin, shijoni flirtet dhe thellimin e lidhjeve. Duke lundruar me largpamësi dhe imagjinat këtë javë, do të gjeni terren pjellor për rritje, duke vënë në lëvizje transformime që jehojnë pozitivisht në të ardhmen. Peshqit. Kjo javë është një simfoni intuite dhe emocionesh, pasi Neptuni, planeti juaj sundues, rrit perceptimin tuaj natyror. Rrjedha e lëngjeve krijuese është e pandalshme, kanalizoni këtë energji me sukses në projekte artistike dhe zgjidhje inovative në punë. Prekja e Mërkurit nxit sqarime në sferën tuaj financiare, rishikoni zakonet e shpenzimeve në mënyrë kritike, duke siguruar përputhje me aspiratat. Marrëdhëniet personale lulëzojnë nën magjinë e bisedave të përzemërta, cenueshmëria forcon lidhjet. Zbuloni një thellësi të re në lidhjet romantike, të shqytura në dritën e butë të ndikimit të Venusit. Shëndeti do të përfitojë nga qasjet holistike, yoga ose praktikat e vetëdijshme mund t'ju ndihmojnë të ruani përputhjen midis mendjes dhe trupit. Lini kohë për introspeksion dhe për të rritje shpirtërore ndërsa afrohet fundjava, zhytja në natyrë ose tërheqjet meditative pasurojnë botën tuaj të brendshme. Përqafoni zbaticën dhe zbaticën e emocioneve si forca udhëzuese dhe kjo javë do të shpaloset si një peizazh i bollshëm mundësish dhe paqeje të brendshme. Nëse ju pëlqeu kjo video mos harroni që të bëni subscribe dhe të klikoni butonin e ziljes që të informoheni për videot më të reja. Për ju një like nuk kushton asgjë, për ne është një ndihmë e madhe.